Të gjithë prindrit, sidomos kohët e sotme kur hapësirat ku fëmijët mund të luajnë si dikur ne që luanim përpara pallatit, luanim në lagje dhe ishim shumë të socializuar nëpërmjet lojrave që ndonjëherë dhe i shpiknim aty për aty, në ditët e sotme mungojnë fatkeqësisht këto lloj hapësirash, jo sepse nuk ka mundësi, por sepse është rritur numri i automjeteve që parkohen aty. Prindrit kanë më shumë merak, kështuar popullsia, njerëzit që kemi përreth janë më pak të njohur për ne, nuk janë ata komshinë të vjetër që ne njihnim dikur. Për këtë arsye, prindrit duan që fëmijët i socializojnë, t'i aftësojnë nëpërmjet lojrave të ndryshme dhe sportit. Jo pa qëllim bëra një hyrje kaq të gjatë, sepse këtu do të fokusohemi sot për të kuptuar, orientuar dhe më mirë. Eksena Qerici, psikologe, na bashkohet në studio. Mirëmëngjes, faleminderit që je këtu. Mirëmëngjes dhe faleminderit. Faleminderit edhe për këtë ambient kaq të ngrohtë, edhe cilësor. Edhe faleminderit për fjalët e mira që the përpara transmetimit. Më pëlqen kur, jo, më pëlqen më mirë. Mos i din të tjerët, sepse duket sikur ne bëjmë burje vet, po e vlerësoj shumë edhe e marr shumë në konsiderat këtë që u thoni. Dhe mirënjohja që gjithmonë përgjigjeni kur ne kemi nevojë të ndajmë të tilla gjëra. Sepse sot duhet thënë edhe këshillat e psikologu merren me pagesë. Ju këtë gjë e bëni frikë, kështu që ju falenderoj dyfish për këtë. Si duhet të veprojmë ne prindrit për t'i aftësuar fëmijët në zhvillimin e tyre sa më të mirë mendor dhe psikologjik dhe kur fillon kjo fazë? Është e rëndësishme të kuptojmë, sepse ne kemi marrë lojën si pjesë argëtimi, por loja në vetvete për zhvillimin e fëmijës është një nevojë. Dhe si rezultati kësaj nevoje, sigurisht shkenca e ka ndërtuar edhe si një metodë, edhe si një alternativë zhvillimi dhe edukimi. Po ta shohim që në fillimet, sepse sigurisht loja kategorizohet dhe ndahet edhe sipas grup moshës, po. Dhe sipas nivelit të zhvillimit. Sigurisht në fillimet e veta fëmia e ka shumë të nevojshme lojën dhe angazhimin. Pse? Sepse fëmia i vogël, më pas i rrituri, ka disa struktura brenda tij. Është aspekti kognitiv, është aspekti emocional, aspekti sjellor dhe aspekti social. Për të gjitha këto aspekte ndërtohen dhe zhvillohen tek fëmia. Dhe nëpërmjet lojës, fillojnë dhe marrin formë. Pra nëse themi në aspektin kognitiv, pra fëmia fillon të njohë disa koncepte rreth botës dhe këtë e njeh si me mënyrën e vetë në përmjet lojës. Merë një objekt, veplon... Kjo ndodhë dhe... që foshnje, më falë që të ndërpres e kësena, që foshnje mund të aktivizojnë fëmijës, t'ja japim, po themi. Lindë me fëmijën, pra fëmija ka nevojë pra të mësojnë në përmjet lojës, pra e bën këtë, pra manipulon, pra e merë një objekt dhe ndërvepron me atë objektin. Dhe më pas shkenca i ka dhënë kuptim edhe si një mënyrë, si një metodë, po themi, të mësuari dhe zhvillimi, pra të gjitha këtyre koncepteve që preka pak më parë. Pra fëmija ka nevojë të njohë, pra që ky objekti që ka marrë, pra si e ka ngjyrën, si e ka formën, si mund të manipuloj me të. Pra e gjitha kjo zhvillon tek ai shumë koncepte kognitive, sepse ne jemi kemi pak të vështirë për të kuptojmë se si zhvillohet pra të gjitha këto koncepte tek fëmijët, më pas tek i rriturit, sepse ne mendojmë që zhvillohen vetëm, që zhvillohen natyrshëm, por ato kanë nevojë për stimulim dhe loja është një element shumë i rëndësishëm. Dhe të gjitha qasjet, po themi, shkencore orientohen nëpërmjet të mësuarit si rezultat i lojës. Edhe në aspektin akademik, nëse shumë kultura të ndryshme e përfshin lojën si një mënyrë e cila të mëson gradualisht, në mënyrë natyrale dhe në mënyrë sa më efektive. Sepse kur njeriu mëson, ka dhe aspektin emocional. Dhe kur ti mëson diçka që nuk është e drejtë, sigurisht reagon negativisht dhe loja të mëson që okay, unë e pash efektin, pra bëra një veprim dhe pash efektin, po themi, e këtij lloji veprimi. Dhe u mërzita, pra pash një lloj emocioni. Dhe si rezultati lojës, sepse është e qetë, është e natyrshme, ai fillon të eksplorojë, okay, bëra një gabim, por mund të shoh një alternativë dhe një zgjidhje. Pra është kaq e natyrshme, kaq pozitive, sa e ndihmon, po themi, fëmijën të integrojë të treja këto elemente shumë të rëndësishme të tij të cilët i duhen kur ai të rritet. Aspekti kognitiv, aspekti emocional është shumë i rëndësishëm, sepse ne shohim që fëmija e ka të vështirë ekuilibrin emocional, sepse është në zhvillim dhe në rritjen e tij. Dhe nëpërmjet lojës, loja e ekuilibron, sepse ai mëson gabimin dhe më pas mëson si ta menaxhoj, ose i rrituri e orienton që këtë lodhën mund ta shohësh në një vështrim tjetër, pa e kritikuar, për të parë një efekt tjetër. Varet edhe nga fëmija, se ka nga ata fëmijën e vrik që
Patjetër, dhe këtu pastaj ja menaxhosh emocionet. Është e vështirë sepse emocionet kur janë shumë aktiv. Emocionet janë një nga dilemat kryesore, si të fëmijët edhe të rritur. Kemi të rritur që... Po, të lutem, jo jo mbaroj fjalin. Kemi të rritur që e kanë të vështirë menaxhimin e emocioneve. Edhe ne kur punojmë në jetën e përditshme, shohim të rritur, të cilët pavarësisht në pamjet të parë të duken të qetë, brenda tyre kanë një dilemë shumë të madhe emocionale, pra për të ekuilibruar emocionet dhe më pas për t'i shprehur. Pra ke shumë njerëz të cilët kanë vështirësi për të folur në publik apo në marrëdhënie me të tjerët, apo për të kërkuar diçka. Sepse emocionet janë lënë të lira në rritjen dhe zhvillimin e tyre. E vazhdoj me interesin për... Kisha një ndërhyrje këtu. Në momentin që një fëmijë është impulsiv, i përjeton, se besoj që emocionet janë rezultati përjetimeve që fëmija, apo edhe ne kemi nga situata dhe nga ngjarje të ndryshme që e shprehim përmes emocioneve. Fëmija ka një përjetim të caktuar dhe mërzitet me mos realizimin e objektivit që ka në lojë. Qan mërzitet vërtet e kam nga eksperjenca e djeshme këtë gjë. Besoj shumë nëna si mua e kanë të njëjtin shqetësim kur një fëmijë është dikut e 3 vjeç e pak. Çfarë duhet bëj unë si nën? Të lë fëmijën të qajë, që të nxjerrë emocionet, ta ndihmoj për ta kaluar atë fazën, t'ia shpjegoj edhe pse më kupton por nuk do të më jap miratimin që e ka kuptuar. Si duhet të reagojë një nën në të tilla kushte? Okay, unë e le të lirë të luaj, të kënaqet me lojrat e veta. Në momentin që ne vrikoset se ajo rrota e makinës u prish dhe nuk po e rregullon dot, çfarë duhet të bëj? Menaxhimi emocioneve është për të lidhur emocionet me lojën. Po, është një dilemë shumë e madhe dhe prandaj loja është një kontribues shumë i mirë apo një menaxhues shumë i mirë i këtyre situatave të vështira. Pra, nëse jemi në atë kulmin që fëmia është i nevrikosur dhe emocioni ka ardhur në nivelin e tij më të lartë, ne shpesh aty orientojmë, mos qaj, mos bëj kështu, pra të gjitha këto nuk janë efektive. Sepse fëmija ka nevojë ta shprehë këtë lloj emocioni. Do të thënë ta lëmë të qajë, të nxjerrë emocionin. Patjetër, patjetër sepse ai do ta shprehë këtë emocion. Pra, nëse ti e frenon, ti duke i thënë që ky emocioni nuk është pozitiv. Nuk është mirë të shfaqet. Duke e fokusuar, pra, nëse ai është shqetësuar për rrotën dhe ti afrohesh dhe thua, "Ok, e gjejmë një zgjidhje." Edhe unë më mërzita bashkë me ty dhe ai të gjejmë një zgjidhje të cilën po themi kjo rrota të funksionojë, apo nëse nuk funksionon aty, pra ti japim ti jep një zgjidhje. Do të thotë që nuk e nënvlerëson emocionin e tij, pra mërzitjen e tij dhe ja orienton pozitivisht, pra duke ndërvepruar dhe duke bashkëvepruar. Sepse është një element shumë i rëndësishëm. Njeriu i ka të dyja krahët e emocioneve, pozitive dhe negative. Shoqëria jonë e dënon shumë emocionin negativ. Dhe nëse ne reagojmë po negativisht ndaj këtyre emocioneve, e bëjmë fëmijën të ndihet në faj për këtë lloj emocioni, ndërkohë që është një proces që i ndodh. Ndërkohë menaxhimi i emocioneve sigurisht është një proces që orientohet nga të rriturit. Po të shohësh sot në shumë lojra, sepse lojrat kategorizohen në forma dhe në mënyra të ndryshme. Lojrat fizike apo lojrat që janë në grup, sigurisht po të shohësh fëmijët e sotshëm kanë një egoizëm apo të dalin parë, tendencë për të qenë të parët. Dhe prindërit i mbështesin. Që do të thotë që kjo në vetvete, pra nuk e lejon fëmijën të zhvillohet i plot, sepse nuk ka rëndësi nëse ti fiton apo jo. Në vetvete rëndësi ka i gjithë procesi. Edhe unë, po themi, në të përditshmen time, qoftë personalisht, por edhe si prind, pra mundohem që t'i orientoj prindit në njohjen e emocioneve dhe në orientimin e tyre. Pra egoizmi për të qenë i suksesshëm, për të qenë i pari, e dëmton fëmijën. Sepse ka një kohë dhe një proces që në fëmija arrin suksesin. Dhe ne nuk e lëmë këtë lloj kohe. Pra ka fëmijë të cilët luajnë aktivitete sportive dhe ka një kohë kur ata bëhen më mirë, më të sigurt, edhe më gati për të dhënë një rezultat të cilën po themi të rriturit kënaqen. E rëndësishme është që fëmia ta shijojë të gjithë procesin e emocioneve që ndodh ndaj po themi ndërveprimit nëpërmjet lojës apo aktiviteteve fizike dhe sportive. Sepse është shumë e rëndësishme aktivitetet sportive, lojrat kanë një element shumë të rëndësishëm që i duhet të rritur, ndërtimi i vlerësimit për veten. Sepse ti provon sa i aftë je.
ti e kupton këtë lloj procesi, e kupton vet, ndihesh mirë vet, dështon vet, pra të gjitha këto i provon vet. Dhe kjo krijon një lloj sigurie mbi njohjen tënde, mbi emocionet e tua, me mendimet e tua, aftësitë e tua. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për të ndërtosh një vlerësim shumë pozitiv dhe të shëndetshëm kur të jesh i rritur. Prandaj është e rëndësishme që kur fëmijët luajn, të mos orientohen nga prindrit të jesh i pari, të jesh i suksesshëm, ke prindër sot që thonë fëmija im është inteligjent. Të gjithë fëmijët kanë predispozit për të qenë inteligjent apo për të shprehur aftësi të mira në një drejtim apo në një tjetër. Dhe prandaj është e rëndësishme që procesi i lojës të shijohet, sepse është pozitive, është argëtuese, është emocionale, ndërkohë është dhe po themi orientuese dhe një mësuese shumë e mirë e vetes edhe vlerësimit për veten. Duan ndalem te sporti, besoj kanë diferencë loja në zhvillimin e gjitha atyre që thatë e psikologjik, emocional, kognitiv dhe të rritjes, po themi, të aftësi sociale të fëmive, dhe sporti, çfarë ndryshimi kanë nga njëra tjetra? Është aktivitet fizik. Sigurisht, pra loja në vetë vete përfshin të gjitha mënyrat në të cilat, po themi, fëmija dhe i rritur i merë dhe jep dhe teston aftësit e tija. E rëndësishme është që në këto lloj procesi, zhvillohet imagjinata, kreativitetit, të cilat janë shumë të rëndësishme. Dhe loja në formën fizike, dhe në formën, po themi, kur ti rritesh përkthehet në një formë, po themi, sporti, është pozitive, sepse ndihmon një sër aspektesh të rëndësishme, ndihmon aspektin shëndetësor, aspektin fizik. Sot një pjesë e fëmijëve bullizohen apo tallen për shkak të formës së tyre trupore, për shkak të mbipeshjes së tyre. Dhe sigurisht elementi sportiv, elementi fizik, aktiviteti fizik ndihmon që fëmia të jetë, po themi, i shkathët, elastik dhe ndërveprues. Aspekti emocional, pra sporti e bën njeriun më pozitiv, sepse edhe gjatë aktivitetit fizik, edhe truri merr pjesë në këtë lloj procesi dhe aktiviteti ndikon në funksionimin e trurit, në funksionimin e aftësive kognitive dhe çlirohen emocione pozitive. Pra, në vetvete, aktiviteti sportiv, aktiviteti fizik integron pra të gjitha këto elemente të nevojshme që i duhen personit të ndërveproj me të tjerët. Aspekti social, pra të bën të jesh në grup, pra të jesh social, sepse sot kemi edhe lojrat elektronike, pra janë një formë loje, por dëmi i tyre është më i madh se sa po themi efekti pozitiv, sepse është antisocial, orientohet nga dikush tjetër, e bën fëmijën më nervoz, ka një përmbajtje të natyrës tjetër. Ndërkohë aktiviteti sportiv e bën fëmijën të ndërveprojë me të tjerët, më pozitiv, pra ndihmon aktivitetin e trurit, ndihmon të gjitha aktivitetet e tjera kognitive, pra që i duhen fëmijët, dhe aspektin emocional, social në veprim. Pra, po ta shohësh, efekti i tij është kaq i gjerë dhe dimensional sa është e nevojshme që sot ta orientojmë sa më shumë fëmijën edhe prindin, sepse prindi është model jo vetëm nëpërmjet fjalës, edhe nëpërmjet shembullit. Pra, unë si profesioniste, por dhe si individ, e lavdëroj dhe e nxis shumë fenomenin sportiv, sepse sporti është një nga elementet të cilat lind natyrshëm, por të krijon një vlerësim shumë të lartë për veten dhe një integrim në mjet botës sociale edhe botës së brendshme. Kur duhet fillojnë fëmijët të merren me sport që të arrin të realizojnë të gjitha këto efekte, procese që ju thatë? Sa më herët, aq më mirë. Në fillim, fëmija, kur është i vogël, e ka pak të vështirë të ndërveproj me të tjerët. Dhe prindi është një model, pra është një model jo vetëm nëpërmjet fjalës, por edhe duke bërë ai po themi aktivitete të ngjashme. Pra, nëse në fëmijë ti jep lodra apo ambientet të natyrave të ndryshme, natyra për shembull është një element shumë i rëndësishëm për fëmijën, sepse përveç lodrave të cilën ti ofron ambientet të shtëpisë, është më e mirë natyra, sepse fëmia e njeh më afër, më konkretisht. Dhe nëse ti e nis qëllimisht që herët që për fëmijën ta përfshish në aktivitete të ndryshme sipas moshës, në aktivitete të ndryshme të cilën ai merr dhe jep, kupton veten e tij, kupton emocionet, e lidh dhe ndërvepron me të tjerët, sigurisht kjo bëhet pjesë e tij, bëhet pjesë e kulturës dhe më pas si i rritur e ka pjesë të jetës së tij të përditshme. Sepse çfarë më bën mua përshtypje sot
kur njerëzit vin për arsye ankthi apo arsye po themi luati emocionale. Dhe kur ti pyet cila është jeta jote aktive pas po themi punës, pas monotonis, dhe të shkojnë në shtëpi, pra bën një rutinë e cila është në vetvete monotone. Pra nuk ka një hobi, nuk ka një aktivitet fizik, një aktivitet sportiv të cilën të mbushi apo të ekuilibroj këtë pjesë të ditës që e bën për arsye po themi obligimi. Dhe një pjesë të ditës e cilën e zgjedh ti dhe orienton ti. Dhe prandaj është e rëndësishme që sa më herët të nisi, aq më shumë bëhet pjesë e kulturës së njeriu dhe më pas ai ndihmon emocionet e tij, sepse sot shoqëria po vuan nga ankthi, nga luatjet e humorit. Dhe shohim që ka një jetë tepër pasive dhe e pambushur me aktivitete, po themi, pozitive edhe fizike, sepse i orienton ti aktivitetet fizike. Dhe prandaj është rëndësishme sa më herët. Në eksperienca tuaj, në takimet, në kërkesat e klientëve, dua t'i quaj tuaj, se pacientë është pak më mjekësore, a din prindrit shqiptar realisht rëndësin që ka loja dhe sporti në zhvillimin e fëmijës, a i orientojnë fëmijë të luajnë, a i marin të luajnë, nuk e llogarisë fare telefonin, ata e ka mequr nga lista. Lojra në shtëpi, ku ka fshehta si në shtëpi, në munges të kushteve të jashtme, apo lojrave të ndryshme qofte dhe me gatimin, sistemimin e shtëpis duke i këthuar në një form loje, kush e bën i pari, gati, dhomën dhe kush jo. A jemi në prindrit shqiptar në këtë nivel të pakten më shumë në natë se ne në atakon kjo pjesë? Po as babalarët duhet të mbeten mrapa. Në kulturën tonë faktikisht nëse e shem me vëmendje është pak e vështirë dhe është shumë mbrapa po ta krahasosh me kulturat e tjera për sa i përket përfshirjes në aktivitete sportive dhe fizike. Sigurisht prindët janë, pra e kuptojnë, pra në fazën që e kuptojnë rëndësinë e sportit, aktivitetit fizik, janë në fazën që i kanë orientuar fëmijët që merru me një aktivitet, por deri këtu. Pra fëmijës nuk i mjafton vetëm fjala apo po themi bërja e moralit, pra i duhet një shembull. I duhet që ti bashkë me të ti vërtetosh rëndësinë e kësaj që po thua. Pra nëse ti je një prindër e cilë ti e thua, por vet ke po themi një jetë pasive, sigurisht nuk je bindës. Dhe e shohim tendencën dhe dëshirën e prindërve, sepse asnjë prind nuk dëshiron që fëmia, po themi, i tij të jetë jo mirë emocionalisht apo jo mirë në mënyrë sociale, përpiqen, por edhe kur po themi përpiqen, fillojnë të ndikojnë në mënyrën se sepse loja është e rëndësishme që ti ta zhvilloj vetë fëmia procesin e lojës, rregullin e lojës, apo në përfshirje në aktivitete sportive të cilat janë pozitive sepse mësojnë disiplinën. Dhe po ta shohësh, sot fëmijët kanë pak vështirësi me konceptin disiplinë. Dhe prandaj është e rëndësishme që prindërit të kuptojnë që bashkë me fëmijët shkojnë edhe ta. Dhe është e vështirë për të realizuar, sepse në shtëpi sot shohim që teknologjia është një edukuese, argëtuese. Ndërkohë prindi e justifikon, po themi, mungesën e vëmendjes me angazhimet apo ngarkesën e tij. Duhet të jesh pjesë gjatë gjithë kohës, pra të jesh pjesë nëpërmjet fjalës, por edhe nëpërmjet shembullit. Dhe ti si individ e justifikon një më i bindshëm edhe nëpërmjet një informacioni plotësues. Pra, nëse ti i thua që aktiviteti fizik, aktiviteti sportiv është një e mirë e cila të shërben ty fizikisht, sepse pamja është një element shumë i rëndësishëm, por të jep ty edhe një vlerësim për shokët, edhe për të tjerët. Dhe kur ti e bën vetë këtë gjë e mbush me informacione, sigurisht je më i bindshëm si udhëzues dhe si edukues një qasje të caktuar. E kuptoj. Eksena, faleminderit shumë që ishe në studio. Faleminderit. Dhe do të jemi për tjera tema shumë të rëndësishme, jo vetëm lidhje me fëmijët, por edhe me ne të rriturit. Faleminderit ju. Faleminderit.